Saki hajnave shumë herë kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë veturat të cilat qytetarët nuk po kanë siguri t'i lënë askund. Automjetet të ndryshme po vjedhen qoftë në parkingje apo hapësira tjera publike e madje edhe nga uborret e shtëpive. Një rast i tillë ka ndodhur të hënën mbrëmje në bajnë të Malishevës, ku një person ka arritur ta vjedhë një vetur nga parkingu i një marketi. Sinjali mëson se 22 vjeçaria i kishte parkuar veturën aty, pasi punon në market dhe brenda kishte lënë çelësat e veturës dhe dokumentacionin. Kështu hajni e pati më lehtë që ta kap veturën dhe të zhduket. Si rezultat i denoncimit, njësit policore ka ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme që ndihmojnë në zbardhjen e rrethanave të rastit. Me urdhër të prokurorit të shtetit, rasti është cilësuar vjedhje.